Ky i nderumi është ish ushtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Por ndëgjoja fjalët briliante që thot për kryeministrin Albin Shqiptari. Thojnë UÇK-ja është kënë Albinët, aja është rrenë e kollune. Kështu po dalin edhe këta. Kush, unë jam UÇK. Unë jam luftari UÇK-s edhe jam i flakt mas Albinit. Edhe nuk ka njeri në Shqiptari që e do në UÇK-n ma shumë se Albin Kurti. Me punë, me fjalë ki plot. Kurse me punë është i vetë me Albin Kurti. Edhe rrnoft Albin Kurti. S'ki qa shtën ma shumë, popull i dash, kur një ish ushtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës tregon që Albin Kurti e dën ma shumë UÇK-n se sa plot tjerë, kjo të bën me besue që Albin Shqiptari është një prej njerëzve që e dën Kosovën, ma saktësisht Shqiptarin, ma shumë se çdo njani. Prandaj, unë për veti jam krenar që ja kom dhonë votën, edhe çdo herë kam e pas votën tem. Lum unë që të kom kryeministër, e inshallah të poqa edhe shumë vjet tjera, sepse ballë u largove ti, Kosova ka me ra qështo.